duhet që është stabilizuar situata rreshtjeve në vendin ton. Absolutisht është thënë edhe ditën e djeshme që do të jetë një javë shumë e nxehtë edhe do të ketë akoma më pak rreshtje. Ndërkohë ndalemi pak te kursi i kombimit valutor, ku shohim që dollari ditën e sotme do të blihet me 98.4 lekë dhe do shitet me 99.3, ndërkohë që euro do të blihet me 107.6 dhe do shitet me 108.3. Poundi britanik do të blihet me 124.9 dhe do të shitet me 126.1 dhe mbyllim me frangën zviceriane, e cila për ditën e sotme do të blihet me 108.9 lekë dhe do të shitet me 110.1 lekë. Mirë, meqë bëm edhe kursin e kombimit valutor, jemi gati për temën e parë sepse lidhet pikërisht me remitancat, me lekët e emigrantëve të cilët vinë në Shqipëri. Absolutisht, sikur se thamë në hyrje, ka pasur një nga vlerat më të larta këtë tremujorin e parë të vitit 2023. Këto janë të dhënat e cilat vijnë nga Banka e Shqipërisë, e cila raporton se në 3 muajt e parë të këtij viti, të ardhurat nga emigrantët shënuan nivelin më të lartë që prej vitit 2008. Sipas këtij institucioni, në 3 muajt e parë të këtij viti, emigrantët dërguan në shtëpi, pra sollën në Shqipëri më saktë, 214 milion euro. Të ardhurat dytësore u vlerësuan në 271 milion euro. Rreth 79% e të ardhurave dytësore përfaqësohet nga të ardhurat e emigrantëve. Prurjet valutore të emigrantëve shënuan këtë vlerë, 214 milion euro në rritje vjetore me 16%, ose, si kurse e thamë, nga 2008-a vlerë më të lartë për gjatë këtyre viteve. Gjatë periudhës është vëritur rritje jo vetëm e kanaleve formale, pra parave të cilat dërgohen e përmjet sistemeve të lishme, pra sistemit bankar apo transfertave, por edhe prurjeve në cash gjithashtu. Pra, duket se vlerat janë goxha të larta. 79% e të ardhurave dytësore të përfaqësohen tek të ardhurat e emigrantëve. Vlerat janë të ndryshme, kemi 214, kemi 271, kemi 16%. Sigurisht që nuk mundemi dot që ne t'i sqarojmë që të gjitha pa të ftuarit tanë dhe ekspertët në studio. Mirela Miti, pedagoge, Fakulteti i Ekonomisë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kemi Zef Preçin, ekspert të ekonomisë në lidhje Skype. Mirëmëngjes, mirë se vjenë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. A e keni pritur që të jenë vlerat kaq të larta në fakt për remitancat, sidomos në 2023-shin? E nisi me Mirelën dhe më pas kalim tek Zefe. Okej, e para një mirëmëngjes, unë doja përshëndesja dhe profesorin gjithashtu që është prezent me ne. Në opinionin tim personal, duke patur parasysh të gjitha zhvillimet që janë kryer në vendin ton në vitin 2022, por njëkohësisht dhe parashikimi që pritej, sepse po flasim për tremujorin e parë të vitit 2023 dhe për të ardhurat që vijnë nga jashtë. Normalisht e prisja, për një aspekt shumë të thjeshtë, sepse duke patur parasysh konceptin e remitancës, cili është qëllimi kryesor i tij, ku shezon peshën kryesore në pjesën e të ardhurave që vijnë nga jashtë, do ta prisja për një element shumë të thjeshtë, që është vetë ndryshimet dhe reformat që i bëhen akteve ligjore dhe nën ligjore në fuqi, sidomos në aspektin e pagave, e cila konvertohet në një farë mënyrë në një rritje të kostos për individet. Që ta shpjegojmë pak më thjesht në kuptimin? Në kuptimin, sepse ka rritje të shpenzimeve? Po, pa tjetë, rritje të, në që se unë do të kemë një rritje të pagave të të ardhurave, me VKM-n që e kemi diskutuar disa herë dhe në studio këtu, automatikisht kjo reflektoj në një rritje të kostës të shpërtës së konsumit që i themine. Dhe në qofse, po, dhe në qofse do hy pak edhe në traditën e cila shpesh kjo harohet, në traditën e popullit shqiptar, ne gjithmonë e kemi atë për kujdesin ndaj familjes. Pra, kushdo që shkon jashtë, elementi i parë të paktën prindrit do të shikojnë me patjetër. Që kështu kjo pesh dhe unë nuk mund të habitim që edhe ajo pjesa jo e, që ju thoni e kanalit e parave në dorë, automatikisht dhe kjo do të ishte pesha më e madhe. Qartë. Sepse do të ishte një mbështetje gjithë fëmijëve ndaj prindërve të tyre. Pra kjo është pesha kryesore. Pra, nëse, nga jashtë. Pra kjo është pesha kryesore. Pasaj elementet e tjerë me cilat formohet koncepti remitancës dhe indikimeve që ajo ka, jo vetëm në nivel mikro, po edhe në nivel makro, automatikisht do të bërbënte edhe pjesën kryesore. Ta pyesim edhe zoti Preçi. Unë jam më tepër kurioze të di pse në këto momente, pra e përmendëm edhe në fillim, nga 2008-a kjo është rritja më e lartë ose 16% nga viti i shkuar. Pse në këto momente shqiptarët po i ndihmojnë familjarët e tyre kaq shumë apo po investojnë
edhe për pasurit patundshme, ndoshta mund tjetë edhe një tjetër arsye. Leximet e këtij fenomeni janë të ndryshme, do ndaj të njëjtën në pikpamje me profesor Eshen që solidariteti njerëzor është një premisë e rëndësishme për të vazhduar kontributi i bashkëdhetarëve tanë që punojnë dhe jetojnë në botën e jashtme ndaj familjarëve të ftuarshëm. Në të njëjtën kohë, rritja e çmimeve në modrat e konsumit kuptohet ka rrit presionin e prindërve dhe familjarëve ndaj atyre që jetojnë atje. Për më shumë të ardhura. Një studim i parë disa viteve tregonte që diku më shumë se gjysma këtyre parave shkonin për të mbështetur, për të kompensuar ata që nuk e bën sistemi ndihmës ekonomike dhe sistemi pensioneve në Shqipëri, pra përdorej si amortizues i vështirësive ekonomike që ka kjo pjesë e popullsisë dhe vetëm 1/4 shkonte për investime në pasuritë patundshme, kryesisht apartamente, por që vitet e fundit është një tendencë në rënje. Në të njëjtën kohë duhet pranuar që ato reforma që janë shpallur këtu, siç është amnistia fiskale apo në tjetër e ngjashme, kanë inkurajuar penetrimin e parave me origjinë kriminale që së bashku me ato informale të futen ekonominë tonë kombëtare. Kështu që është një mori rrethanash. Në të njëjtën kohë duhet pranuar që... Pra shini si para të zezë, profesor, e cila futet në tregun tonë? Bashkërisht, sot nuk ka një kufi të ndarë midis tyre dhe ka një presion në rritje nga aparat informale dhe kriminale për të penetruar në ekonomi. Dhe kjo është motivuar dhe nga është në quajtur amnisti fiskale që praktikisht po ndodh, pavarësisht se zyrtarisht drafti është kontestuar nga shumë drejtime dhe nuk pse është thoni që është duke ndodhur. Urdhëroni? Pse thoni që është duke ndodhur? Domethënë si po ndodh në një far forme? Sepse ajo nuk u realizua, pavarësisht se ishte një qëllim i qartë i kryeministrit. Kolegja juaj përpara se të fillonin bisedën lexoi kursin e këmbimit, dhe ai kurs këmbimi i ka rënjet te mekanizmi i kërkesë ofertës. Dhe unë nuk e shoh shumë oportune, natyrisht politikisht është korrekte për Bankën Qendrore që ti shoh rënjet te këtij kursi këmbimi tek prurit e emigracionit. Edhe sigurt ishin me herë më të lartë, ajo me përqindje. Përsëri nuk justifikohet ky kurs këmbimi. Çka reflekton që anën e ofertës ka shumë të mëdha monetare që nuk u dihet origjina dhe që a priori vlerësohen një pjesë e mirë e tyre me origjinë kriminale. Kesh apo vinë nëpërmjet sistemit bankar këto para për cilat po flisni? Jo, këto para që po flasim për remitancët e emigrantëve, ato vinë përmes sistemit bankar, por shfrytëzohet dhe ky kanal, është e njohur botërisht, është një gjë e re specifike për Shqipërinë. Okay, kurse pjesa tjetër që ndikon te kursi i këmbimit vjen në kanale të tjera. Qartë, profesor, me që po flisnit për parat që vinë këtu, parat e botës së krimit, po gjithashtu, duke qenë se ka rënë edhe vlera e euros, mund të thuhet që emigrantët po dërgojnë më shumë para edhe për shkak se nuk kanë të njëjtën vlerë siç kanë qenë më përpara 200 euro. Pra nëse ti do ndihmoje një familjar tëndin me një vlerë për 200 euro, sot ato 200 euro janë gati 200 e pak mijë lekë. Po, është ashtu. Të vjetra. Përkesimi situatës sociale-ekonomike brenda vendit për një pjesë të njëjtë të popullsisë dhe dëna të ndryshme flasin për më shumë se 500.000 shqiptarë që janë afër kufijit varfërisë për shkak të rrethonave që janë krijuar, kuptohet që ka rrit presionin ndaj bashkëdhetarëve tanë për të qenë më kontribuos, duke i rikthyer asaj temës solidaritetit njerëzor. Por fakti i nivelit kursit këmbimit në këtë rast nuk është që stimulon dërgimin e parave, por rrit presionin për të dërguar më shumë pikërisht për të mbështetur familjarët. Pra për të mbushur ato boshllëqe që sapo that, pra vlerësimi i euros, edhe zonja Mitë donte të ndërhynte. Po, doja të ndryja pak, vetëm për ta shtuar akoma dhe më shumë mendimin e profesorit. Në këtë kënd të vështrimit, jam pak dakord me atë që tha Flori, që në qoftë se deri dje për le të themi, në qoftë se një familje pensionistë, prindrit e të tjerë, do t'i duheshin 100.000 lek ose 10.000 lek.
tashmë e përkthyer kjo në euro, do të vlente më shumë ose më pak. Do të thënë, këto ndikojnë, kanë efektin e tyre patjetër edhe në sasinë e dërgesës. Por ajo që unë do theksoja këtu, duke qenë dhe akademist bashkë me profesorin, është për sa kohë ne nuk kemi një studim, sepse është diçka, do të thënë, rimitancat është shumë e vështirë për të kuptuar atë që ne i themi gjenezën ose burimin nga i cili ajo ka ardhur. Dhe sidomos nëse ato hyn në formal në formatin e kanalit para në dorë. Cash, okay. Cash, pra, para në dorë. Qoftë kjo, kur emigranti hynë në Republikën e Shqipërisë, qoftë në formatin kur familjari shkon vizit jashtë dhe rikthehet me sasin e parave të cilën e deklaron në kufi në formën e parave që i ka marrë me vete. Pra në të dyja këto rastet, koncepti burimit është baza kryesore për të kuptuar nga vijnë paratë e rimitancave. Në kuptimin asaj që ne të themi që këto para kanë ardhur vërtet prej krimit të organizuar, për sa kohë ne nuk kemi një studim të mirëfillt të lidhjes. Nuk e bëjmë dot një studim të tillë? Patjetër që mund ta bëjmë. Nuk ka asgjë që nuk bëhet. Por që për sa kohë nuk ekziston një studim i faktuar, shkencor, i cili i kërkim shkencor që i themi ne, të lidhi burimin e rimitancës dhe jo format se si hyn ato, por burimi nga vijnë këto. Është e thjesht ajo që tha profesori, pra kupesha më e madhe është mirë që të kalojnë në kanalet e llogarive bankare, transferet dhe formave të saj, por një pjesë ne jemi mësuar, nuk duhet të harrojmë më faktin që unë e kam ndeshur shpesh këtë koncept dhe është shumë e vështirë për të pranuar, edhe pse jam pak pro që në vitin 2023 konceptet e shqiptarve duhet të ndryshojnë. Në kuptimin që veprimet duhet t'i shikojnë më tepër që t'i kalojnë në llogaritë bankare. Pra të eliminoj. Se ja tani është një pyetje që po ta bën një emigrant, pse duhet t'i kalojë nëpërmjet kanaleve zyrtare? Po sepse do jesh edhe më i sigurt në përjashtim të elementit të kostos së veprimit bankar, që është shitra patjetër. Patjetër, prandaj dhe ai agjenci alternativ pjesën tjetër. Po pra, prandaj çfarë do ta motivojë atë që ta bëjë nëpërmjet bankës? Por edhe pjesa e deklarimit burimit është e rëndësishme. Ka një lloj studimi ose të paktën statistika sa i përket cilët janë vendet ose rimitancat më të mëdha? Profesor, nga cilat vende vin? Profesor, nuk e di në rast se ka ndonjë statistik, ndonjë të dhënë apo të paktën në hulumtimet që ju keni bërë. Ose valuta ndoshta kryesore për të kuptuar edhe nëse nëse është poundi, sigurisht që vjen nga Anglia. Përpara se të përgjigjem drejt për drejt pyetjes tuaj, do doja ta përqisdoj atë që tha profesoresha lidhur me problematikën që ka dërgimi i parave dhe mungesën e kulturës financiare që përgjithsisht ekziston në radhët tona. Mjafton të kujtojmë që gjatë 4-5 viteve të fundit kemi volumin më të madh çarkullimit parave në cash. Në të njëjtën kohë, Banka Qendrore ka fol për deurizimin e ekonomisë, në fakt e shtritur pesha transakcioneve në euro, euroizimi ka ecë, jo deurizimi. Edhe në të njëjtën kohë, nëse flasim për burimet e paras për vendet prej nga vinë, është e lidhur me numrin e njerëzve, do thotë, aty ku kemi numrin më të madh të emigrantëve, në kushtet kur Perëndimi, Bashkimi Evropian ka afërsisht të njëjtin produktivitet, të njëjtin rendiment pune dhe fuqia punëtore jona nuk është që është stratifikuar, e shtresuzuar në kategori sociale lidhur me pozicionin e tjerë, prej atyre vendeve vjen kryesisht. Do thotë, nëse kemi një pjesë mirë të emigrantëve të vendosur kryesisht në Itali, Gjermani dhe Mbretërinë e Bashkuar, këto janë burimet. Bën përjashtim vetëm aktiviteti kriminal në Amerikën Latine dhe për fat keq raportimet e agjencive Lisbatuse flasin për përdorim të kanaleve të krijuara për drogat e buta, tashmë për drogat e forta, dhe Shqipëria nuk është thjesht është vend tranzit, por dhe vend përfitues për tyre. Pra ne kemi para që vinë nga Amerika Latina? Po, kjo do thotë që presioni ushtrohet edhe mbi kursin e këmbimit të dollarit. Po, besoj se këto janë për familjarët e tyre apo janë për biznes, që ta kuptojmë, ato para nga Amerika Latine vinë për ndihmuar familjarët apo për të përdorur në biznes? Si rregull në vendet që kanë institucione të qëndrueshme, sundim të ligjit e tjerë, vendet demokratike perëndimore, paratë ikin nga këto vende, drejt vendeve që janë në pozicionin e kundërt, ku ka institucione dobta të korruptuara, trafikim të influencës politike e tjerë. Dhe Shqipëria është një vend për fat të keq ideal për këto lloj investimesh, kështu që në qofë se shojmë aktivitetin e SPAK-ut dhe të agjensive tjera Lisbatuse, partnerve tyre përndimor, shojmë që ka
shtim të aktivitetit dhe përdorim të kanaleve të ndryshme për të penetruar parat e pista drejt ekonomisë shqiptare. Dhe arrisin investime, duke qenë se këto parat pista ju thoni që futen edhe në investime. E rrisin këto çmimin e apartamenteve, të pasurive të palujtshme. E prishin tregun, më sakt, për shqiptarët e cilët jetojnë këtu me këto rroga. Ka veçime të ndryshme të kësaj situate. E vërteta është që investimet në pasurive të palujtshme, në lojrat e fatit, në është në tregun financiar, tashmo efektin kursin e këmbimit, janë të preferuara për këto parada, për këto kategori. Ashtu si kurse ka dhe një lexim tjetër që përsa ko këto para janë brenda vendit, ende nuk është as keq. Kështu që ha shumë diskutim. Themelore mbetet që këto para të vijnë në kontrollin e autoriteteve përgjegjëse, listë zbatuese, dhe çfarë është e palishme të konfiskohet, të shkojnë në dobi të buxhetit, që për fat keq nuk po ndodh tek ne. Qartë. Profesor, po lëvizja apo emigrimi i kohëve të fundit, a është gjithashtu një përkthyes, do më thënë, ardhja e këture remitancave, e këture parave në Shqipëri? A përkthen se sa shumë kanë emigruar? Nuk mendoj që disa vjetra mija, fërstisht 20-25.000 vetë që largohen e vit gjatë dekadës fundit, që janë baras me një qytet mesatar, nuk mendoj se ndikojnë në shtimin e remitancave. Në basi, historia e emigracionit ka të reguar që ne vëjtët një periull kohë për të përshtatur në vendet për nga shkojnë, ku aty ku shkojnë, vendet e destinacionit. Ashtu si kur se dhe në vitet e fundit ka një rritet peshe specifike të qytetarëve të mirë arsimuar, të përshtatshëm për tregun e punës në vendet përndimore dhe thjesht fuqinë punëtore e lirë, dhe njëkohësisht të qytetarëve apo familjeve që disponojnë edhe kursime dhe kapitale. Pra ka tendencë edhe në kaun në kundër, por që më tjetë subjekti një bisedi tjetër. Si që është riadhësimi i kapitaleve për bizneset e huaja që operojnë Shqipëri. Pra, ju thoni që mundet të interpretohet më vonë, pra mund të lexohet më vonë. Po, të një emigrimi i të rinjve tani. Mungojnë analizat, përveç një të dhëne që në totalin e investimeve të huaja direkte, Banka Shqipërisë raporton që 59% e tyre janë reinvestim i fitimeve të siguruara në ekonominë shqiptare. Mungojnë evidencat për kapitalet dhe kursimet që largohen bashkë me 20-25.000 vetë që largohen çdo vit nga Shqipëria. Dhe për fat keq, studimet që flasin për mjekët apo për segmente tjera të mirësimuara të shoqërisë dëshmojnë që bashkë me to largohen dhe këto para. A, lërgojnë parat edhe krau punës, nga në tjetër që po ashtu kryon dhe disa hendeshe duhet të në ekonominë e vendit. Si e keni parë edhe këtë çështje në emigrimit, me që dorim dhe të kjo? Duhet thënë që disa, ne kemi pasur në studion tonë edhe njërës që kanë folur dhe për sezonin turistik, që presim shumë turist, por se i përket krau të punës kemi mungesa. Do të ketë një rritje të rrogave të tyre dhe një rritje edhe të çmimeve për pushtuesit shqiptar në këto vende. Dolum prapë tek çështja që na dhëm, domethënë. Se është tikë i mbyllur me sa faktorë gjitha. Tani nëse do i marrim të gjithë faktorët në konsiderat, ata janë një zinxhir. Një zinxhir të cilët në ndikimet e tyre pozitive apo negative janë të gjithë së bashku. Janë ato që ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë apo indirekt. Kjo është e padiskutueshme. Qoftë në pyetjen që bëri Flori, që a do duket efekti i atyreve që janë larguar nga Republika e Shqipërisë jashtë, a ka një efekt të tyre në të ardhurat, efekti unë do të jepja si një lloj këshille për gjithë ata që merren me këtë lloj çështje. Efekti nuk mund të shifet, shiko, do leti tani jashtë, hajde tani më trego, sa të ardhurat do futesh tani me njëherë. Pra efektet janë pas. Do vite. Ndoshta jo vite, por efekti është më pas, në varësi të treguesit që ti marr. Nëse është një tregues afat shkurtër apo është një tregues afat gjatë, sepse nuk mund ta quaj të njëjtë një emigrant që doli tani dhe sa të ardhurat do sjellin në muajin e parë, se varet nga përbërja e tij të tjera të ardhurat, për çfarë shërbejnë që po punon jashtë e kështu me radhë, sepse ka edhe persona, për shembull, një student që ikën jashtë, por ama do tha e kundërta që ju that, paratë tona shkojnë jashtë. Pra jemi në krahun e kundërt. Pra i gjithë ky cikël do parë me shumë kujdes. Ndërsa për pjesën e sezonit turistik dhe pjesën e fuqisë punëtore, unë do doja më shumë të theksoja dhe do ta bëja në formën e një apelit për të gjitha llojet e bizneseve shqiptare.
për të gjitha llojet e bizneseve shqiptare të marrin pak shembullin e gjithë bizneseve jashtë për një tregues shumë të thjeshtë, fuqinë punëtore. Ne bashkë kemi diskutuar pak edhe çështjen e fuqisë punëtore kur ka qenë problemi i fasonerive e tjera, por ajo që unë shikoj është mos ndryshimi i mentalitetit për mënyrën e të bërit të bizneseve. Kjo qasje duhet të ndryshoj. Përse, si sa më shumë të vlerësohet krahu i punës dhe fuqia punëtore, nuk mund të themi që nuk ekzistojë në punë Shqipëri. Shqipëria mund të bëhet një nga ato vendet ku shkollat profesionale i ka dhe vazhdojnë të ekzistojnë edhe sot e kësaj dite. E keni përmendsinë që dikur ka qenë shumë e zbatueshme në Shqipëri, ndoshta edhe sot që pronari i thoshte punës të mbaj me bukë. Jo, jo, nuk jam me atë. Për vlerësimin e punës. Jo, kam fjalën për këtë koncept e keni. Jo, jo, nuk e kam fare për atë koncept, sesa e kam për konceptin në mënyrën. Ja, sa më ta mbaroj. Më fal profesor, kam një herë fjalën. Ju kërkoj ndjesë. Domethënë e kam për mënyrën se si trajtohet fuqia punëtore, se si mundesh ta trajtosh dhe ta shikosh fuqinë punëtore jo si person që shiko atë që mentalitet që ju sapo that, që nuk do ta thosha pa dinjitet, pa respekt, pa një lloj vlerësimi që i takon. Këtë po do ta thosha. Përse e them këtë? Sepse fuqia punëtore duhet parë si një bashkulltare e gjithë tyre pronarëve, sepse fitimet e tyre do të varen shumë nga mënyra se si ti e trajton punonjësin. Në momentin që punonjësin ti do t'i japësh atë çfarë i takon, automatikisht dhe fitimet do të jenë shumë. Sentimenti ti do jetë akoma edhe më i lartë. Zoti Breçi. Pajtojmë 100% me komentin e profesorit Shremitit dhe i bashkojmë apelit që biznesi shqiptar i çfarë do lloj kategorie duhet ta shoh fuqinë punëtore si element suksesit të arritjeve që ka biznesi. Në të njëjtën kohë është e dyshueshme që politikat shtetërore të mos shpikin rrotën, pra të mos marrin rritje pagash a priori abuzive e tjerë në dëm të taksapaguzve dhe thjesht në shpërndarjen e sektorit publik. Por të investojnë më shumë për të rritë produktivitetin e punës, të mos hapin tregun e punës siç bën qeveria për punëtorë, sklever nga vendet e treta që kanë në ëndër Bashkimin Evropian, dhe shumica është duke mënda 2-3 muajsh drejt Bashkimit Evropian duke ushtruar një shqetësim për ta, por të luftojnë që fuqia punëtore, investimet për inovacione, të jenë të tilla që japin mundësi për të rritë produktivitetin e punës. Ndërkohë, problematika aktuale e mungesës së fuqisë punëtore duhet parë një lloj si të kursi i këmbimit. Do të thotë që ka probleme sa i takon ofertës. Atëherë si rregullohet? Nuk rregullohet duke sjell sklever nga jashtë, por rregullohet duke inkuraju rritjen e kualifikimit fuqisë punëtore deri në rritjen e pagave në sektor të caktuar. Po, patjetër. Patjetër që po. Me që jemi e fundit për para se ta mbyllim edhe këtë temë. Profesor, mendon që shumë shpejt ne mund të ndryshojmë valut duke qenë se çdo gjë po fillon që të përdoret në treg në euro? Ka përgjigja është dy pjesë, de jure dhe de facto. De facto kjo është duke ndodhur për ditë. Do thotë besimi i qytetarëve dhe bizneseve është më i madh monedhën e fortë Bashkimit Evropian se sa monedhën tonë tradicionale shqiptare. Në të njëjtën kohë de jure është hapi i fundit në procesin e antarësimit Bashkimin Evropian. Do të kërkoj kohë. Nëse dikush më pyes të mua, do thosha ta bëjmë nesër, sepse kjo monedhë shqiptare e mbiqmuar do të favorizohesh, do të minimizoheshin efektet goditëse në ekonomi. Por mos harrojmë që në këtë rast do të humbistim rolin e Bankës Qendrore, edhe pse nuk ka një rol signifikativ tek ne, dhe njëkohësisht qeveria do të humbiste mundësinë të emeton të bonë thesarit, pra shtonte të borxhin publik e jashtë kontrollit. Kështu që është problem të diskutueshëm, por nuk besoj se kemi premisa për të ndodhur qoftë edhe në mënyrë unilaterale. Okej, faleminderit shumë profesor Gjishit me ne, faleminderit shumë edhe profesor Shmitit. Ne ndërkohë do ta mbyllim këtë pjesë të programit, por do kalojmë tek fasoneritë.